Jorge. ¿Un auto? Presidente, no recuerdo, yo dije que estaba aquí en conferencia en Pachet S. Gritas. Zita Schmidt, para el director de Interestimina, el presidente de Puey. Si se tiene la conferencia, estuvo para Andrés y San Esterme, Timit, de Red Bull de Conferencia Ligas. Mesuras para Yush Kemi Trenerin, si de Vitor y Marina Shore, si de Tatia Pini declarat dhe për shtypje të tyre, pastaj do të jenë gjithashtu të hapur për pyetje të juaja. For the coach, I will have an additional translate. So, while welcoming you in this conference, I would like to thank you for your interest and participation in the conference. As we all know, the reason is tomorrow's second leg game of the second round in Conference League. From which case we have our coach and our number 10, Maranya Shore. They will make a statement, and afterwards they will be open for questions. So I will give the word to the coach. Hello everybody. First of all, I would like also to thank you for your presence here in this press conference. Përshëndetje edhe nga ana ime gjithashtu, edhe unë ju dëshiroj mirëseardhje në këtë konferencë për shtyp. Tomorrow we face for the second time during these 7 days the team of Victoria. For sure we expect a very tough game. Nesër do të ballafaqohemi përsëri brenda shtatit me ekipin e Victoria Podgjenit, që prap do të jetë një lojë e vështirë. About my expectation, first of all, I expect a game that will be much more difficult even from the first game in Czech. Se përket për shtypje dhe të mija, unë presë që ndeshja dy të jetë edhe më e vështirë në krasë me ndeshja në parë që keshim në Qeki. We have in the first game a good result, but this doesn't mean anything. We have 90 minutes game, and for sure we are ready. We worked all these days, so we have a difficult three. We didn't play so much, but I think we prepared and we are ready for one tough game and for fighting for our chances. Ne në qëndeshën e parë se të dhe në kishëm një rezultat të mirë, por kjo nuk do të tëtë asgjë, pasi që kemi edhe një 90 minutësh shumë të vështirë. Kishëm po disi me afroshme për pregaditje, në të më parasushe edhe rutinë. Generally, I'm satisfied from the effort that my colleagues did in the first game. But this game is over, and the effort that we must do must be maybe more than in the first game. Mr. C, I'm in touch with the Parasitian and the London Elector of the Mint. Mirë po, loja parë kam varuar dhe presë të njëjtën edhe në ndeshje të ujë. Although the Victoria is the favorite also for this draw and also for the second game, I'm also sure that we will have one good advantage also in this game. This advantage will be our friends. I know that they will support us from the first to the last minute, and this will give us extra force and extra power for this game. Edhe pse dim që ekipi i Victorias është favorit, si shka qenë në ndeshën e parë, edhe në ndeshën e dytë, mirë po ne besoj se do të kemi një përparësi se i përket fushës, në përgjit edhe më bështetjes shumë të malë që dhe kemi nga tifëzëria jonë, ku më pa të shqenë presë për krajën e tyre që kamë në të e parë dhe në përfundim të ndeshës.
result. Can't see that I'm very, very proud for the effort that my players did in the first game. Pavarësisht rezultatit ndeshjes nesërme, më lejoni që shpreh kënaqësinë time shumë të madhe për mundin dhe për rezultatet që kanë treguar lojtarët, edhe më premtoj se të në vazhdimësi do të japim 200% në ndeshje të ardhshme. Atëherë do vazhdojmë edhe me Muarrin Jasharin. Florenca Nomi nga Digital, me pyetje për trajnerin. Tosën ka bërë një ndeshje me intensitet shumë të lartë, me një ritëm të jashtëzakonshëm duke e mbajtur këtë ekipin tonë shumë mbrapa. Çfarë mund bëj drita që ta zbus po themi këtë lloj dominimi që pati Tosën në ndeshje? First question is from Emilia Digital. He's mentioning that in the first game, Victoria Tosën played the game with high intensity and keeping drita most of the times defending. What can we do and expect from Drita so this could be changed? First of all, we know what games we chose to play. We faced an opponent that before several months they faced with big success despite the result and very good performances. We faced teams like Barcelona, like Bayern, like Inter. Para së gjithash, ne jemi vedeshëm me çfarë ekipi kemi të bëjmë. Të gjithë dimë se para ca muajsh, pata kam bërë paraqitje shumë të mira me ekipe shumë të mëdha si Interi, Barcelona. I know very much that all teams from Germany, from these countries, they are very good in physical aspect, and they give too much tempo from the first to the last week. And we was expecting that we worked first of all on this, and despite we was in more defensive position, first of all, if you could check the data that we had about runnings and the GPS, it was amazing for the first game of the season. Jemi të vedeshëm gjithashtu se sidomos ekipet nga fletet perëndimore, duke përfshirë Çekinë dhe Gjermaninë, janë të përgatitura shumë mirë fizikisht, të edhe e kemi pritur, është një gjë e cila edhe ndodhi. Në qoftë se i shikojmë të dhënat nga GPS-et të vendosura, ato janë në një intensitet shumë të lartë. For sure, the team of Victoria will try to give a high tempo also in the second game, because also they had some, let's say, negative results also in the championship, and they want maybe to finish as early for them in the game. But we are ready even for being in defensive position, even for our moments that we have to dominate and we have to do. We play in our pitch, in our home, and for sure, we will do the best, if not dominant, because it's difficult against this team, but then to be again same competitor. Gjithashtu jemi të vetëdijshëm se që nga momenti i parë të njëjtën model, të njëjtën intensitet do të fillojë ndeshjen edhe Victoria. Ne jemi përgatitur që të mundohemi të i përballojmë. Nuk po e them se ta dominojmë ndeshjen, por që në momentet që të caktuara ta shfrytëzojmë edhe terrenin vendas edhe të jemi më
Arlin Sadiku, Art Motion. Pse mendon trajneri që do t'jetë ndeshje edhe më e vështirë se sa ajo në Çeki? Edhe për Muharremin, sa ju ka dhënë motiv Muharrem rezultatin ndeshës së parë për ta eliminuar Viktoria Pëllzenin dhe për të bërë buj besoj në Evropën, në gjithë Evropën do të shkruaj për dritën e për futbolin kosovar nëse do ta eliminojshit një skuadër si që është Viktoria Pëllzen? Se ka diçka që ka penalizu shpesher klubet tona, por edhe kontarën ka shumë një loj euforie e të prune në ndeshje, që ka lutarën një loj presioni që të një nga publiku. A është drita mentalisht të theme përgatitur për ta kaluar të sfidë shumë të madhe, pa eufori, por me angazhim maksimal. We have noticed that you're very
is to qualify and to win, even in 90 minutes, even in extra time, even in the team of Victoria. But for me, the most important is to find the way how I'm going to do it. If I can do it playing very attacking, I will try to do this. If I think that we must play very, very defensive, we'll try to do this. The most important is to, let's say, to find the way to do this. Sometimes not depend on us, sometimes depends much more from the opponent, but our biggest target and our biggest dream for now is to pass the goal. Thank you very much for gjithse se qëllimi ju një madhë është që të kalojmë tutje. Tani, kalimi tutje në qëtë se në kupton duke mbrojtur, edhe është një lajtani. Në qëtë se në kupton duke sulmuar, duke në dominuar ndeshjen, prapë konsiderohet sukses shumë në madhë. Por, përfundimisht qëllimi ju është që të kalojmë tutje dhe të eliminojmë. Edhe një pyetje për trajnerin. Në sezonin e parë të Drita nuk pati shumë kohë për me komponu ekipin, ashtu si që ka dashtë, besoj trajneri. Për tash janë bërë shumë dryshime, shumë lojtarë janë largu. Sa është i kënaqën me ekipin e ri të Dritës? Dhe cila do t'jenë ambicie për sezonin e ri? And we come in the championship and we have games that we have to be dominant and we will be dominant. And with the top three players that will be 100% ready, I think you can see day by day our team and you see a very, very good face. The philosophy of the team is the implementation of the team and the aspect of the team is the gjë e cila ditë pas dite po kalohet dhe po pranohet nga lojtarët, por që edhe jam i kënaqur, por me kalimin e kohës edhe me fillimin e kampionatit të të shihni një filozofi shumë më shumë të pranuar nga lojtarët.